Frika për Mercaton e bllokuar nga FIFA tashmë është lënë pas dhe Taulant Seferi është zyrtarisht futbollist i Tiranës. Sulmuesi i huazuar nga Young Boys në Zvicër, që është edhe pjesë e kombëtares, tregoi se si u bind për të kaluar te Tirana. Me isha para kontratë me një ekip atje në Zvicër dhe isha aty te shtëpia Duke Nejt dhe bërë një qas më morin të telefon drejtori sportiv i Tiranës Osmani, sepse pak edhe njifemi personalisht. Edhe besoj që kemi pas një bisedë shumë të mirë atë natë. Dhe qysh të nesërmë në Tirana shumë qysh e ka tregu vetën profesionalizme dhe e ka dërgu ofertën dhe i kina hi negociatëve dhe besoj që nuk ka qenë shumë e vështirë. Matej 24 vjeçari tregoi se është krenar që ka firmosur me një ekip si Bardhe Blut. Një klub që siç është e madhe Tirana dhe që ka gjithë këtë tifozori të qartë këtu në Çeçni futo në Ballkan, po mos flasim për Shqipëri. Besoj që e kam prit shumë mirë dhe nuk besoj që jam e ndu shumë, sepse Tirana është klubi madhë dhe besoj që edhe për mu ka me qenë shumë mirë që edhe unë e të njëmoj Tiranës, po edhe Tirana anës jetës të njëmoj edhe mu për karjerën të më të tjeshme. Më pas Seferi u shpre se do të jeti gachën për derbin me Partizanin pas dy javësh, një sfit të cilin e pret me padurim. Po, pa tjetër që shpresoj që t'jem fush dhe me nxëse po e presë ndeshje, po së pari besoj që nesër do e përvej së të vitin e parë dhe do jemi të fokusum në ndeshjen kunder Kastriotit dhe shpresoj që ajo ndeshje të na ecë mirë dhe pastaj do mendojmë për Partizanin, po normalisht do jemi gatshëm. Në prezantimin e Seferit ishte edhe presidenti i Tiranës Arfik Halili, i cili fillimisht falenderoj lojtarin për besnikërinë, ndërsa më pas paralajmëroi blerjet të tjera. Neve nuk jemi dakord që të rrim në këtë gjendje ku jemi tani që nuk jemi mirë për sa i përket rënditjes, prandaj nxitojmë bëjmë një markato të shpejt, besoj se në ditët në vazhdim të ju prezantojmë edhe blerët e tjera. Huazimi i Seferit nga Young Boys deri në fund të kampionatit do t'i kushtojë Tiranës 50.000 euro. Këtu përfshihet rroga 10.000 euro në muaj, por edhe shtëpia ku do të qëndrojë futbollisti.